Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Far nuk shkon me makaronat, sekreti i errët i ushqimeve që na han për ditë. Makarona nuk ka ndonjë reputacion të mirë, sepse konsiderohen ushqime me karbohidrate dhe shumë njerëz mendojnë se karbohidratet çojnë në ushqimin e pesh. Nëse teprohet me sasinë, mund të merrni pesh. Por specialistët e ushqime theksojnë se zgjidhja e makaronave të duhura për t'i përfshirë në dietën tuaj mund të sjellë përfitime për shëndetin në shumë mënyra. Sasia e moderuar është çelësi dhe pasi të keni mësuar për vlerat ushqyese që përmbajnë makaronat, mund t'ja shtoni ato dietës tuaj pa u shqetësuar për shtimin në peshë. Karbohidratet. Shumë njerëz i njohin karbohidratet si armiq që çojnë në shtimin e peshë. Por zgjidhja e karbohidrateve të duhura mund t'ju ndihmojë të humbisni peshë, duke u ndjerë të ngopur dhe duke parandaluar urinë. Makaronat janë një burim i mirë karbohidrateve komplekse, që të çlirojnë energji ngadalë, kështu që hiani pak në orët në vijim. Karbohidratet të makaronave furnizojnë trupin me glukozë. Glukoza është e nevojshme për të siguruar karburant trurit dhe muskujve. Makaronat integrale sigurojnë më shumë përfitime për shëndetin se sa ato të bëra me mjet të bardhë. Të pasura me lëndë ushqyese. Dietat e varfra me lëndë ushqyese çojnë në probleme shëndetësore, si vështirësi për të fjetur, shtime peshë dhe lodhje. Shumë lloje makaronash janë të pasur me vitamina dhe minerale të rëndësishme, prandaj shtimi i tyre në dietën tuaj do ju ndihmojë të rrisni vlerat ushqyese që merrni. Acidi folik është një nga lëndët ushqyese që përmbajnë makaronat dhe është i rëndësishëm për të parandaluar defektet në lindje dhe për të promovuar një sistem nervor të shëndetshëm. Hekuri është po ashtu një përbërës që gjendet në makarona dhe që siguron një qarkullim të mirë të oksigjenit dhe parandalon lodhjen. Fibrat. Të gjitha llojet e makaronave përmbajnë fibra, por integralet kanë më shumë. Fibrat nevojiten për të nxitur tretjen dhe për të siguruar shëndetin më të mirë të zemrës dhe enëve të gjakut. Sipas specialistëve të shëndetit, një proces me makarona integrale jep trupit 25% fibra që duhen për të marrë çdo ditë. Makaronat e bardha kanë më pak fibra, prandaj rekomandohet të zgjidhni makaronat integrale për të maksimizuar vlerat ushqyese që mund të merrni nga ky ushqim. Kolesteroli, natriumi dhe nivelet e ulta. Duhet të kufizoni kolesterolin dhe natriumin në dietën tuaj, sepse çojnë në sëmundje të zemrës dhe probleme të tjera shëndetësore. Makaronat janë natyrisht një ushqim pa kolesterol dhe me shumë pak natrium, kështu që zhvendësimi makaronave të pastra me kolesterol dhe natrium në makarona integrale është një mënyrë për të shmangur rreziqet që vijnë nga këto përbërës. Nëse nuk i shtoni shumë kripë ujit kur zgjidhni makarona, do të ishte një avantazh më tepër. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informoni dhe miqtë e tu.